Përshëndetje të gjithëve. Më në fund, pas një viti që jesha larguar nga kjo faqe, nga kjo channel, ja ku jam dhe sot do flas me ju për të vërtetën time, për çfarë ka ndodhur një vit, për transformimin tim shpirtëror, fizik. Dhe dua të ndaj me ju pasi kam nevojë për mendimin tuaj dhe dua që dhe ju të më mbështesni ose të ndani me mua përvojat tuaja, ndjesitë tuaja dhe mendimet gjithashtu. Në datën 17 qershor të vitit 2024 lexoj një filxhan, edhe ishte dark, dhe nuk e di ja duhet të tregoj me foto apo jo, ndoshta do të tregoj me foto sepse e kam. Pash në filxhan një fëmijë me kokë poshtë. Dhe realisht u shokova ose le të themi mendova që diçka do të vinte në jetën time, një fëmijë. Megjithatë prapë nuk është se e mora si diçka le të themi hyjnore, por gjithsesi e mbajta fletën. E mbajta dhe ruajta në një nga sertarët e kushinës. Dhe mbas 2-3 ditësh ndjej energjinë në shtëpi të një fëmije. Edhe i them burit që ndjej energjinë e një fëmije, i them në shtëpi, më thotë jo, është thjesht ndjesia dhe mendimet e tua. Ditën tjetër po njëjta gjë, në orën 3 të mëngjesit, ndjej prezencën e një energjie të një fëmije sërish në shtëpi, të një fëmije që do jetonte jashtë, jo me mua kur të rritej, dhe që do i pëlqenin makinat e vjetra, shpejtësia, ndërrimtar. Gjithsesi ja them pra burit dhe më thotë jo, nuk ka. Dhe mbas 2-3 ditësh bëj një test dhe rezulton pozitiv. Por ishte aq, linja e dytë ishte aq e pak e kuqe sa që edhe unë vetë dyshova. Edhe më dësh prapë që ta konfirmoja, të shikoja në YouTube se si ishin mamat e tjera që kishin konfirmuar. Gjithsesi thuaj pozitive, por prapë isha me dy mendje. Dhe mbas 2 javësh po u konfirmua që isha shtatzane. Kur bëj, mbas 3 muajve që bëj ekografin, për parë në qofse ishte djalë apo vajzë, mamia, sepse këtu shikohen me mamit, më thot, jo me ginekologe, por me mamit, më thot që e ke vajzë. Dhe i them, jo, nuk ka mundësi, më thot, më falë, po e ke vajzë. I them, nuk ka mundësi sepse në ëndrrën time në vitin në 10 shtator të 2016-ës, unë kam parë një ëndër dhe ëndra ime ishte në një djalë të vogël që e kisha në krahun tim të djathtë, më lëshon dorën dhe takon papan e vet, dhe i flet papa. Dhe më thot nuk e di, por unë e shikoj vajzë. Okej. Presupozoj që unë t'ja bëja bashkëshortit tim surprizë, por nuk e mbajta dot surprizën, i them që duket e kemi vajzë. Mbas 2-3 javë të tjera, mbas 2 javësh, unë bëj prapë një ekografi dhe më thot prapë mamia që është vajzë. Dhe fillova të kërkoja edhe për emrin e saj, të shikoja ropa për vajza, të gjeja emrin që lidhej shpirtëror, doja diçka të ishte unike, edhe i gjeta. Edhe është një emër nga Hawaii, për që është shumë e bukur. Fillova t'i thoja vetes time që ndoshta ëndra ime është e gabuar dhe është vajzë. Në atë moment, shoh një tjetër ëndër dhe ëndra më thot, në fakt shikoj shtëpinë time në Shqipëri, edhe shkallët e pallatit, edhe një grua plak që vjen dhe ka përdore një djalë të vogël. Edhe ai që qante dhe nuk donte të ishte jashtë. Dhe zgjon dhe them, prapë shikoj ëndrën djalë. I them mamit edhe kushurisë time dhe më thonë jo, e ke mendimin tënd. Shikoj astrologjin kineze me datat dhe vitet përkatëse dhe thuhet që personat që lindin në qershor dhe korrik, në mos gaboj, ishte korriku që ngelin shtatzan femrat, presupozohet janë femra. Por me datat specifike, por
gjithmonë me mendje që është vajzë dhe duke folur me kushturet me mami, duke më thënë që thjesht ti ke mendjen tek kjo ëndër që ke parë para 9 vjetësh dhe mendon që kjo është. Mbas pak ditë më vonë, përpara se të bëja eko në tret, shoh prap një ëndër që më thotë që ishte në anglisht dhe më thotë, a do të shikosh gjinin e fëmijës tënd? Ishte një email që mua më vinte në Gmailin tim. Dhe unë i them po, nëse dëshiron, thot kliko, thot një shinmajtas apo djathtas. Dhe duke lidhur brenda ëndrës time, e lidh që në 2016 fëmia ishte në të djathtë dhe ishte mashkull. Dhe në këtë ëndër në dytë unë klikoj pjesën e djathtë. Dhe më thot congratulations, you have a boy. Urime, ti ke një djalë. Ngrim në mëngjes dhe i them burrit, ore nuk ka mundësi, mua më thuhet që gjithkohës që është një mashkull. Dhe më thot jo, thot je fiksuar me ëndrën. Dhe të gjithë njerëzit, të gjithë më thoni që duhet ta pranosh. Nuk është se unë nuk e pranoja, thjesht nuk më rezultonte ëndra edhe ndjesia me ekografin. Nuk është se unë nuk isha kundra vajzave, ishte gjë shumë e bukur të kesh vajzë, nëna me vajzë lidhet shumë. Por nuk më lidhej ëndra dhe ndjesia ime brendshme me atë çfarë po më thuaj. Pra ishin dy realitete që po më prezantoheshin dhe nuk po më jepnin një sens. Më vonë ndodhi që në ekografin e tretë i them burrit nuk dua të di, po duaj që të ma bësh ti surprizë, edhe pse di tani që është vajzë, por të paktën të kemi një kujtim që dhe fëmia ta shikoj, por edhe ne mbas 20 vjetësh, kur të jemi pleq, të shikojmë atë ditë që zbuluam gjinin e saj, edhe pse nuk ishte më zbulim. Edhe unë dal nga dhoma mbasi bëj ekografin dhe ajo, pra mjekja ja jep në zarf bashortit tim, ai e hap sigurisht. E sheh dhe vete plen të mbatse gjëra, edhe unë jam duke folë me mamin, kam një video ndërkohë që i them, unë e di që është vajzë, por gjithsesi hajde të bëjmë një. Isha veshur pikërisht me këto rroba, në mos gaboj, apo me jeshile, nuk e di se kam dy rrobat mia të preferuara, që është kjo dhe jeshilet. Edhe i them mamit, do vendos edhe një lule, i them një kordele, sepse e di që është vajzë. Pastaj në moment fundi them, po heq të kordelen, po i lë flokët lëshuar. Edhe kur shkoj në dhomën e pritjes, si buri më thot hajde, është një video relativisht 10 minuta që kemi kujtim. Unë shoh qenin tim me një tullumbatse sipër dhe ishte blu. Them, ndoshta ky ka bërë miksime, ka bërë në aspektin artistik. Dhe hap derën dhe maj më thot, mos i hap syt, prit edhe pak. Edhe hapi, dhe kur i hap syt, shoh gjithçka blu. Edhe boj. Edhe tani duhet të qaj. Edhe kam filluar dhe vetëm kam qarë dhe më thoshte buri, pse po i qande, i thoja nuk e besoj, thoja se si ka mundësi, se kaq shumë herë unë shikoja në ëndër që ishte një djalë. Ndjesia ime që vinte në shtëpi ishte djalë. Dhe ndërkohë, kur i them mjekes, mamis, që mendoj që është një djalë, sepse e kam parë në ëndër, ajo më thot, rev se rev, që do thot ëndrat janë ëndra. Por realisht ëndra ime ishte paralajmërim dhe nuk isha paralajmëruar një herë, por isha paralajmëruar shumë herë që do më vinte në jetë një djalë dhe që lidhja ime ishte karmike, dhe këtë ndoshta ta shpjegoj në një video tjetër. Yeah, okay. Oh my god. Swear to God. Swear to your grandfather. My dream. Wow. Oh my God, I didn't expect this. I swear to God. So in my dream. And she told me it's just a dream. Do you remember? The midwife, she told me it's just a dream. Por që ai më kishte projektuar që unë do isha mami vet, edhe buri do ishte babi i tij. Edhe ishte një lidhje shumë e fortë karmike.
edhe kur shkoj më vonë pasi lind fëmijën, as 24 orë pata një vizion që duhet të prezantoja klientëve, njerëzve të mi në Tarot Spirit Therapy në Instagram, që unë bëjtë shërbimet e mia. Karmën që sjell një fëmijë në jetën e një nëne, në jetën e një prindi. Dhe jam duke punuar me të, është një gjë shumë e bukur që ju do ta merrni për ata të cilët janë të interesuar për të parë çfarë karme sjell fëmia. Në kohën kur unë isha shtatzane, punova tmerrësisht shumë për një projekt që e kam hedhur dhe në faqen time. Krijova orakullin tim që ju mund ta porosisni në shtëpi. Edhe duhet flas edhe për gjëra tjera sot, për shumë, por gjithsesi kjo do jetë një pjesë. Unë krijova këtë orakull me këtë kuti kaq shumë të bukur, të fortë, magnetike. Më mori tmerrësisht kohë. Fëmia ime është një fëmijë që kam një lidhje karmike, sepse më hapi shumë horizonte, porta shpirtërore që më përpara unë nuk i kisha. Edhe pasaj pash Mahadasha dhe Antradasha, të cilat janë astrologjinë indiane që unë studioj dhe jap si shërbim njerëzve. Për periudhën që në gusht mua më aktivizohet Saturni, fëmia im lindi në datën 8, prap që lidhet me Saturnin në aspektin numerologjik. Pastaj bëm disa kur vjen data e tij lindjes, çfarë kuptimi ka, pastaj viti, destini të gjitha, cilën shtëpi aktivizon tek nëna, që këto ishin diçka që mua merrën pas lindjes së fëmijës. Edhe prandaj them që është lidhje karmike, sepse nuk është thjesht ardhja e tij në jetën time, po zgjoj disa pika të cilat më bëri të kuptoja më shumë. Krijova këtë libër në periudhën e shtatzanisë time. Kam punuar tmerrësisht shumë me klient, me leximet e tarotit, me astrologjinë indiane, vedike, të pjesës veriore për të lexuar shëndetin në formë karmike. Një lexim 2 orë gjysmë që unë jap si shërbim, plus informacione të cilat janë në PDF, goxha informacione për të kuptuar çdo gjë që unë flas. Atëherë ky libër është me faqe gati është 357 faqe. Dhe në këtë libër ju keni për shembull një letër dhe të gjithë se çfarë përshkrimi, se çfarë thotë kjo letra. Nëse ju pyesin për dashurinë, nëse ju pyesin për aspektin shpirtëror, nëse ju pyesin për udhëzim, për përgjigje po ose jo, shumica duan përgjigje po ose jo. Por leximet që unë krijoj edhe ky orakull që unë kam krijuar janë më tepër udhëzime shpirtërore. Çfarë duhet kuptoni në këtë periudhë, cila është energjia juaj aktuale, çfarë po na shkalloni, çfarë duhet konsideroni. Dhe më pas jam me 70 letra, të cilat janë të një kualiteti shumë të mirë, unë jam shumë e fiksuar për kualitetin. Një nga gjërat që unë adhuroj është edhe kur ulem edhe dua të ha një ushqim të mirë, dua të ha një frut i cili është organike, çdo gjë të blihet bio, dhe ushqimi shpirtëror dhe mendor të jetë kualiteti të lartë. Jam shumë e fiksuar, shumë e detajuar për këtë pjesë. Nuk dua thjesht të jap një shërbim për një shërbim, apo të bëj një letra, hajde se po bëj një letra, jo, duhet të dedikohem me mish dhe me shpirt, dhe kur kam qenë shtatzane, kam krijuar këto letra, të cilat po t'i shihni, shiko sa të bukura që janë. Janë shumë të bukura dhe unë ja adhuroj tmerrësisht shumë. Kanë një element këtu të zjarrit, të tokës ose të ujit, dhe më pas vinë me fjalë kyçe. Ju mund t'i përdorni këto ngrihen në mëngjes, mund të thoni si do të jetë, për shembull, si do të pranohet kjo video nga ju. Si do të pranohet. Kjo është letra që mua dhe lexohet. Praktikoni dhe përparoni, prakticitet, kalkulim, mendje, brehtësi. Pra do të jetë diçka praktike për disa nga ju. Për disa mund të shihet në perspektivë pozitive, sepse mund të manipulohet, pra njërë majtës, njërë djathës, por për disa mund të jetë diçka, një udhëzim shumë praktik. Ju që shikoni këtë video, sa do ju ndihmoj kjo video, sa çfarë mund t'ju thotë nana shpirtërore juve? Buzë oqeanit, mendje shqetësuar, nevojë për pushim, janë ato shpirtet të cilat do afrohen që kanë nevojë për udhëzim shpirtëror. Shumë interesante kur
ju e hidhni për veten tuaj në aspektin për shembull si do jetë energjia ime gjatë ditës ose çfarë duhet të kuptoj tani. Këto letra janë krijuar në këtë formë për të udhëzuar shpirtra të cilat janë në dallg që kur duan të kërkojnë veten e tyre dhe janë të konfunduar. Prandaj gjithmonë insistohej që fëmia im ishte një fëmijë me një lidhje të fortë karmike nga një jetë e shkuar në jetën e tanishme. Nuk është e rastësishme që ka ardhur dhe nuk është e rastësishme që unë krijova këto letra, nuk është e rastësishme që unë po punoj në mënyrë të vazhdueshme dhe dua të ngrej diçka shpirtërore për të parë karmën që sjell bebi në jetën e nënës, gjithmonë në kuptimin pozitiv, jo negativ. Dhe leximin të ascendentit, çdo gjë karmikisht. Shumë interesante dhe bukur, unë e dashuroj këtë punë. Për sa i përket YouTube-it, kjo është një pjesë tjetër që duhet flas për YouTube-in. Do doja mendimin tuaj, pasi ka bërë një kohë të gjatë, sepse gjatë çetësinisë time mora shumë kile, mora 24, 25 gati kile, një transformim i fortë fizikisht dhe hormonal. Jo se pata shumë ndryshim hormonal, nuk volla asnjëherë, nuk pata asnjëherë sëmundje apo të ndjesha keq, por punova tmerrësisht shumë me klientë, me lexime personale të tyre, realizova këtë libër dhe orakullin në të dy gjuhët, në anglisht dhe në shqip. Punova me editore amerikane për të edituar, është i edituar libri dhe i redaktuar çdo gjë në anglisht dhe është edituar dhe redaktuar çdo gjë në shqip. Pra punova me dy editorë të ndryshëm, libri është realizuar në dy gjuhë të ndryshme, më mori tmerrësisht kohë, punë vazhdimisht dhe pesha vende të veten dhe nuk e kisha më atë kohën për të bërë dhe video në YouTube. Megjithatë do doja mendimin tuaj nëse duhet të vazhdoj të hedh video. Çfarë ju ka pëlqyer më shumë për ata cilët kanë qëndruar në channelin tim? Çfarë ju pëlqen të shihni në këtë video? Më prezantoni mendimet tuaja që unë të hedh video të ndihmoj ju që kërkojnë për shembull për dashurinë apo për të ardhmen apo lexime shpirtërore. Pjesë tjetër gjatë që çfarë ndodhi gjatë shtatzanisë time. Kuptova se cilët njerëz më qëndruan afër gjatë procesit të bërit nën, sa njerëz më shkruanin për të më pyetur si je, sa njerëz më thonin si është shtatzania jote, më jepnin tips shko bëj këtë, bëj atë, ndonjëherë më ndihmonin, ndonjëherë më bezdisnin. Për arsye sepse më thonin, ti do ta bësh fëmijën vegetarian apo vegan, ju po jepi mishi, mungon proteina. I fustin hundut më shumë nga ç'duhet në jetën time, për të më thënë që shiko ata din më mirë se sa unë, sepse ata janë bërë prind vet. Dhe kjo ishte një luftë e brendshme midis vetes që transformohesh, midis njerëzve që bëjnë kompetentin që gjithë kohës, midis çfarë është e mirë dhe çfarë është e gabuar, dhe transformimit fizik që nuk e kisha parë kur në jetën time veten aq shumë kile. Shumë njerëz që nuk duan ta thonë sa kile kanë marrë, ka shumë njerëz që nuk duan ta thonë transformimin e tyre apo ardhin apo ëndrat e fëmijëve, e fëmijës. Po për mua është shumë e rëndësishme që të ndaje këtë pjesë me ju. Dhe do doja shumë që ju të më shkruani, të më thonit sa ju ka ndihmuar këto leximet e mia, çfarë do donit ju të shikonit në këto lexime. Në channelin me YouTube-in nuk është se fitimet janë shumë të mëdha, janë shumë minimale, sepse nuk është se bëhet fjalë për 1 milion followers edhe video jashtëzakonisht virale, por është një pasioni imi që dua ta vazhdoj. Është një komunitet i vogël që ne jemi mbledhur gjithë bashkë dhe që ndajmë mendimet tona, se jo dhimbjet tona, edhe orientohemi nga leximet shpirtërore. Kështu që jam shumë e lutur, ju lut të gjithë juve që do shikoni këtë video. Faleminderit që është pa deri në fund dhe ju lutem më shkruani mendimin tuaj. Faleminderit.